Kjo është bima që sjell para me thast në shtëpi. Nëse jeni njerëz që i doni bimë dhe përpiqeni që gjithmonë të mbani një lule afër vetes, kjo bimë është ndër bimët e duhura. Përveç pastrimit të ajrit, mbrojtjes nga pluhurat dhe kimikatet e dëmshme, kjo bimë është një ndër nga bimët më të njohura në botë për përcjelljen e energjisë pozitive në shtëpinë tuaj. Pa fund, njerëz nëpër botë janë të interesuar për bimën e njohur si krasula ovata, ose siç të gjithë njerëzit e quajnë bima e fatit. Teknika e lashtë kineze të Feng Shui, të cilat kanë ardhur ndër shekuj të transmetuara brez pas brezi, kanë patur edhe këtë bimë si fatësjellse dhe augur i mirë për më shumë para. Kjo bimë, me gjelbërim në të gjitha stinët, besohet se sjell fat në anën financiare të çdo familje. Të gjithë ata që kanë udhëtuar nëpër botë e kanë parë këtë bimë nëpër balkone apo hotele të ndryshme, pasi kjo bimë sipas ekspertëve të Feng Shui sjell fat në biznes dhe ndihmon në ruajtjen e ekuilibrave.